reklamujve të disfatave tuaja, jo vetëm elektorale, por dhe sigurisht që nuk e dëgjoj dot edhe ato që thot flamuri këtu, më të zvjerdhura se edhe vetë ato gënjeshtrat e opozitës dhe më të pavlera edhe se kusuri elektoral që do marrin, por me që përmendi teatrin, dua t'i them se perdja e Macbethit të ti ka rënë, po për ata që shojnë me sytë e të tjerve, sigurisht shfaqja nuk shohin që shfaqja ka mbaruar. Megjithatë Shakespeare-i ka një ngushëllim për ju flamur, s'ka natë që s'ka të gdhirë, sado qofte gjatë, kështu që duroni. Faleminderit. Zoti Bardhi. Për replik, zoti kryetari i grupit Partisë Socialiste, me qënë se zoti Majko ka marë për si për bëjtë njëtën pyetje gjdo seancë, i referohem njëtës përgjigje që të dhash herën e shkuar, pyet kryeministrin tënd, ku sulmoi për llogaritë të dy oligarkëve që kanë grabitur portin e Limionit, Spakun, si avokat i atyre dy bizneseve që kanë grabitur një pronë publike. Sa i takon që ne pas kemi disfat, është një nonsens logjik. Ju fshiheni, disfatën e pas kemi ne. Ju nxiheni nga aferat, gishtin e drejtoni ne. Deri dje that, lexoni shkruan Edi Rama, që opozita ka bler Rajin, sot na dolët na akuzut ne që pas kemi sulmuar ne Rajin Treshin, që e pasa ble Edi Rama Raj Treshin. Zgjohuni nga gjumi, e kuptoj që jeni të tronditur nga gjërat që ju dalin për ditë, por tronditjen dhe dhimbjen bajni për vete, mos ja transmetoni Shqipërisë dhe Shqiptarve, hallet tuaja mbani për vete, mos ja transmetoni Shqipërisë dhe Shqiptarve, dhe ju lutem, zonja ministre, marrëm me parlamentin, me qënë se ke edhe këtë detyrën e koordinimit mes parlamentit dhe kryeministrit, thuj të respektoj kushtetutën, të mos shihet si frikacak, të mos zbatoj parimin e të pandehurit që çdo gjë që do them do përdoret kundër, të vinë kuvend dhe të përballet me opozitën, me qytetarët. Fjala për zonjën Blerina Gjulameti, përgatitet zoti Eduard Dreca. Jo, nuk ka replik mbi replik, zoti Noka. Po pra, e përmendët ju, replikoj me ju. Ju lutet e përmendët ju i ndryshuat fjallën. Të nderuar kolegë. E nderuar kryetare, të nderuar qytetarë. Jo, por i replik me ju, zonja Spiropali. Ulu, zoti Noka, ulu në vënd. Sot, drejtësia flet ndryshe. Sot, ju referohet fjalës së saj, ju lutem, zoti Noka, ulu në vënd. As me gjuhën e një kryetari partie, as me gjuhën e një kryetari qeverie, dhe më pak në ndikimin e personave të caktuar që me ligjin kanë patur gjithmonë probleme. Sot, një majorancë, si kjo e jona, nuk ka asnjë më dyshje për të vijuar mbështetjen për institucionet e drejtësisë, jo vetëm në luftën ndaj krimit.